Rehabilitimi i linjës ujit në Radhim dhe Urikume ka kthyer këtë zonë në kantier ndërtimi. Sezoni turistik tashmë ka nisur dhe në vijën bregdetare ka pushues të shumtë. Për shkak të punimeve që po kryen në kuadër të projektit Lungomare 3, ata thonë se është e pamundur të pushosh apo të bësh një shëtitje pas diteve. A do rrugë dhe Urikume të qytetit brenda, a do palatet, që edhe vjetë ashtu ishin, qakull ishin, qakull që vjetë. Gjuna, a do shumë pak rrugë jenë. Erëm duhet një me regullimi plazhët. Vjenë kaj plazhët të zemën këtërish. E se kofizuar plazhët publik. Po administrimi ti, pastrimi, si e vlerësë? Nuk pastron njerë. Këto pastron vetë, nuk edhin. Edhe jam të ligjësuar njerës vetë. Nuk edhin vetë rrina gjera. Duhet një farë regullimi duhet. Pa një traktor, që mund të japësh se një sistemi. Shumë pushues kanë zgjedhur Orikumin për të kaluar disa ditë në bregdet. Ata thonë se zgjedhin këtë vend për shkak të çmimeve më të favorshme se pjesa tjetër e qytetit. Nuk ka më qetësi edhe më hapësirë, ne edhe ndalim shëtitit dhe pandaj thash që të rregulloj një bulevard i mirë, të bëj një shëtitore shumë e mirë këtu, kënaqesh. Pse më nga lart të vim neve, diku aty që kemi shpinë, është bulevardi me hije, me kënaqemi kur vim. Por në darkë, se po del një shëtitje më të gjërë, edhe janë të paregulluar trotuaret, ndriçimi. Nga zona e ujit të ftohtë në Vlorë, në Radhim dhe Urikum, po realizohen disa projekte, si Lungomare 3, aksi Urikum-Dukat Llogara, si dhe vendosja e rrjetit ujit të pishëm dhe kanalizimeve. Punimet vijojnë edhe gjatë sezonit turistik, që përpushuesit kthehen në shqetësim zhurmat dhe papastërtitë e krijuara gjatë punës.